Përshëndetje. Sot në mbledhjen e qeverisë kemi kaluar dy marrëveshje të rëndësishme, të cilat shtojnë akoma mtej numrin e vendeve ku shtetasit shqiptar mund të udhtojnë pa viza. Më posaçërisht kemi lidhur marrëveshje me qeverinë e Republikës Popullore të Kinës dhe me qeverinë e Emirateve të Bashkuara Arabe. Të dyja këto marrëveshje do të krijojnë padyshim lehtësi të shtuara për gjithë ata qytetarë shqiptar që dëshirojnë të udhtojnë drejt këtyre vendeve, qoftë për punë, për biznes apo për turizëm, të cilët nga momenti hyrjes në fuqi të marrëveshjeve nuk do të kenë më nevojë për viza hyrëse. Ju kujtoj edhe njëherë që bëhet fjalë për dy vende me të cilat kemi marrëdhënie të qëndrueshme ekonomike dhe ky shkëmbim, pra pa viza, ky shkëmbim i liberalizuar i qytetarëve shqiptar atje do të sjellë vetëm të mira. Paralelisht ne jemi duke punuar me shumë seriozitet për ta fuqizuar sa më shumë pasaportën shqiptare, për ta zgjeruar sa më shumë hapësirën ku qytetarët shqiptar mund të lëvizin pa viza. Është një proces që kërkon kohë, kërkon kujdes, por që ka filluar t'jap rezultate konkrete dhe unë jam me inkurajuar dhe jam optimiste që ne do të vazhdojmë ta zgjerojmë hartën e këtyre vendeve ku qytetarët shqiptar mund të lëvizin lirisht në vazhdim me marrëveshje të tilla të këtij lloji.